Kiara sa po postoj një foto me Luiz Elin dhe si për ironi duke për me shaka thumbuese. Për disa portale që flasin lart e poshtë që Kiara dhe Luizi nuk janë bashkë, ajo na e vërteton më së miri me këtë foto, që ata të dy janë mjaft të lumtur dhe sigurisht duket që nga fotoja që kanë postuar, ja, teku u ndan prap ka treguar ajo ndër të tjera. Ndërkohë, sigurisht mund të themi gjithashtu se Luizi dhe Kiara janë mjaft të dashur për publikun dhe çifti më i një momentit.